ajo që mua më ka bërë për shtypje dhe unë do të aletzoj, është një fjalim në Senat i Joe Biden në vitin 1998. Për Kosovën. Për Kosovën. Unë do të vazhdoj me gjithë që një në time i që shtetë bashkohet e Amerikës të jetë përfshirë dhe të ketë trupaj që të godasin dhe të vrasin për të mbrojtu të drejtat e shqiptarve ku dojë që jetoj në Balkan. Duhet të qëndrojmë dhe i sa të mbaroj puna. Definacioni i punës së përfunduar është të ketë rritje të dukshme të institucionet demokratike duke përfshirë Kosovën, Maqedoninë dhe Shqipërinë, një Shqipëri të lirë, të drejtë, të zgjedhur që të jenë në rrugë për antarësimin në NATO dhe ata janë rrugës për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse derisa të arrijë ai moment nuk do të ketë siguri të vërtet për shqiptarët në Ballkan. Bota duhet të njohë vuajtjet, dhimbjet dhe pasojat që populli shqiptar ka kaluar në këtë rajon. Ë, do të thonë këtë sikur ta kishë thënë presidenti i Shqipërisë apo qofte edhe një senator me urgjin shqiptare, që unë po të kështë e thënë dio guardi, do thoshim, e mos e kështë shqiptare, që edhe do thënë, i ta konta thosës, thanu gjithë madhe, po të thotë Joe Biden, dhe dhe un, unë e kam gjuar dhe në të ko, dhe e kam parë disa herë këto, këto ditë. Qa kjo, që është kjo gjithë ka që, që e zakonshme? Bëtë mirë që e redzuat për ata që në shojnë, sepse kjo edhe njerë, dhe i të mon pyte që bërat, cili shqiptarë nuk të donë të që një njëri si Joe Biden të ishte president në kryet të shpisë bardhë shtetë dhe bashkotë e mërgjës. Unë Britanë Washington, muaj pas i në, në Senatën Amerikanë që të diskutuar që është e Kosovës, pra muaj më pak se një vit nga koha kur filluan sulmet aerore ndaj Sërbis, dhe Biden i ka qenë dhe rata senatorë, bas me McCainin, me, me Lieberman, në atë kohë, që e kam përkara më shumë vendim në administratës Amerikanë. Senatë Amerikanë vëtojë atë sulmë, atë ndërhyrët e NATO-s, në kryesë cilës qenë shtetë dhe bashkët e Amerikës, të ndimuara sidomos nga Anglia, për të shpëtuar popullin e Kosovës nga jo tragedi madje. ndërsa unë fillova të punoja në Washington, vë shumë vëndet e Evropës ishin e ndetë mushra me kampet e rëfëgjatve, me Kosovar. Që që atmosfera, ajo periut kohë e kur unë vajta në Washington, gjeti pikërisht një Kosovë të qliruar, dhe ende, si thua thuash, gjurëmë dhe një lufte që NATO-ja për të parë në herë në historinë e saj, bëri përshqyruar këtë dhëndë.